Çfarë ndodhi në episodin e kaluar të Skandale? Juli mori një mesazh i cili i theu zemrën, por ne me montazhiret tanë e kamufluam atë mesazh. Por kishte një problem të madh. Juli nuk donte të xhironte më. Ju do pyesni vetëm se unë jam vetëm sot në këtë koltuk. Episodin e kaluar, Juli e la i dashuri në mes të emisionit. Dhe me të drejtën e përjetoj më mirë se ç'mendoja. Idiot e bil mashkull ignoranta kap zvarrin idiot me këto dala i plera. O Juli çeso, s'ka gjë, shumë okay është. A filloj okay shëlsira Është okay. Është okay më gjallë për të. Doja dalësh për të ke përgjigje tjetër. Ke përgjigje tjetër për të më çeso. Dhe duke ditur se sa i afërt jam me Julin, unë bëra çfarë mund të bënte një shok shumë i mirë. Që ta bëja shoqen time të ndjej më mirë, shkuam të rrif një mishin e saj. Dhe me që unë kisha pak frikë, e pse s'më shkon, çova dy zarat e mi. Jam këtu me çuna e Andales rrugës për traur ishin tim. Po, dërraj ishin tim, kjo është arush ishim nga bërdurat. Kjo është çadra që fshiva lotët, sa isha nga ai. Hajde zonet ajo kafe aty. Ai plera, s'ka lekas për macchiato, s'ka. Se për si macchiato pa u i rifën i kapën e. Kush je ti? Kush je ti? Hamar! Kalati! Kalati mar! Por 200 lekë! Ja rushet! Jam shumë mirë, jam shumë. Majeme! Më shumë çadër! Bota me sjes, Daniela! Bota me sjes! E rahe mishin, por prap Juli nuk dilte nga krevati. Nuk kujtej për veten e saj, kështu që e çova të bënte një trajtim vetëm për të. Hi guys, e ani me mua sot i bëj make-upin shoqes time viktim të cilën e ka lënë dashnori. Ajo së fundmi ka rënë pak në depresion sepse ka lënë kollovari i saj dhe thjesht nuk ndihej mirë, thash si ta bëj shoqen time të ndihet më mirë. Sot zgjodha që të bëj një look sa më natural, sa më simple, që thjesht tregon në pa tiparet e saj. Sa shumë që kënaqemi bashkë, më vjen mirë që jam këtu për ta bërë për të qeshur në një ditë të vështirë. Në mes të make-upit mendova çfarë mund të bëj diçka, një look që i shkon shumë me karakterin e saj dhe me situatën që ndodhet. Gjetëm një fotoreferencë të cilën Juli e pëlqeu shumë dhe e bazua make-upin atë. Ky që shihni është looku final, siç e donte Juli dhe më vjen shumë mirë që e bëri të ndjej më mirë. Sigurisht që nuk mund ta lija shoqen time të ikte pa një dhuratë, kështu që i bëra dhuratë kokën e të dashur së re të ishit të saj. E shihni sa shok i mirë që jam? Kontaktoni në numrin tim më poshtë ose në Instagramin tim Makeup and Lashes by Daisy për make-upin më të mirë në Tiranë dhe për terapi më të mirë në Tiranë. E shihni sa të lumtur e bëra Julin? Pastaj e nxora për të komunikuar me njerëzit, për të shprehur ndjenjat e saj, për ta pranuar që kjo etap ishte mbyllur për të. Sa jam darë, çfarë do i themi ishit tim sot? Si e mirë. Përpiquni të duani të respektoni njëri tjetrin dhe kur harrin edhe një situatë e tillë, mirë është mos ndodhin. Po unë urrej atë tani dua të dis, jam marrë shumë i natë. Shko, skepse ta urresh njeriu, asnjëherë nuk urrej. Ashtu gjykuat ju dhe ashtu vendosën. Një liri e njeriu, por jo me mlep, me urrejtje, se aty brenda mund të ketë dhe fëmijë që ata duhen edukuar, kush do t'i rrigjeta? Tani unë sa jam darë, edhe dua që ishim të vdesjen. Çfarë mesazhi ke për ishin tim? Më do të bëj një pyetje, unë sa jam darë dhe më shihet shumë vetë çfarë mesazhi ke për ishin tim? As mund ta shajmë bashkë live? Ço do shajmë? E bëjmë me bip, s'ka gjë, ndiu i lirshëm. Ja një tjetë mirë. Bravo. A duhet vdesem? Se pa. Po, me shumë si. Jen da. Po, me la. A liemon? Arsi jo të la. Sa kam gjeti tjetër. Ue, pravi sodi shalë i rap të rrpia me më hanë. Unë në një gjeti tjetër. Mendoj se a i pas ka shenë kokra legeni. E një vajzë pëlla jo. Dhe pas ju bë më të matur nga gjithë kjo eksperiencë, e çova në fazën finale. Dhe fallxoja për ta ysht që mos jetë si kur mbar ati. Sa frikë. Si e? Ua, Si e mirë? mirë. Si e ti? Si e çfarë? Mirë.
Kishim pak me nxitim. Jo, ju futa pa rrath, në fakt, me thënë drejtën. Shumë faleminderit. Po, e imja ishte urgjente. Po pra, ashtu si ma shpjegoj goca, ashtu mendova dhe unë. Pa, zogu vogël. Tani, më thanë vetëm ti unë ma zgjidhësh të punë, ma unë ka lënë ishi dashuri. Aha, Edhe tua ti bëj një magji. qarë thome. Pa. Edhe, di si kemi gjetë sot, se është hëna plot. është bloody moon sot. Pa të qenë shkryt me pranë, ha. Shiko, unë dua të vdesis, dua së të më doj më se si a vlen në këtë pikë, dua ta bëj gay. A ke? Qyqja, që jam e thjesht në botë mi? Atëherë, unë do t'ja pak prula kuriqi. Edhe ti do t'ja japësh atit, po për mos ketë mendje kështu. Edhe do t'i thush, hali valla, pak i calla, tunzufu. Do jetë e thjesht fare, do më thush ti qy nesër, ti rrezike për të shkuar ke për të ra, derës atit edhe ke për ta gjetë me i qunë. E do thush, si pas ka funksionu. Super, shumë e nderë. Po. Tani, ai do jetë gay. Pasiv apo aktiv, neve s'ta intereson. Be pasiv. Ne na intereson t'jetë gay. Atëherë, do t'ja bëjmë këtu. Okej. Atëherë, prit marrë pak plula kuriqi. Okej. Halivalla pakicala, halivalla pakicala. Tunzufu. Të veni qikë për mu. Jo, si u gjen juve. Okej, faleminderit. Për sa ditë funksionon? Që nesër. Shumë faleminderit. Unë nuk marrë lekë, po sinqerisht me që hajtë mo juve gullot kërën kamerat fare. Faleminderit. Dhe juve. Dhe s'il një shoqe qatë keni, i bëjmë gay gjithë pa merak. Okej? Paqim. Dhe me që unë tani urrej me shkujt, do ndaj këtë urrejtje bashkë kolege e mia të Pamanuali. S'ka kush e bën më mirë se Pamanuali, urrejtje ndaj meshkujve. Normal, dhe për këtë regjia më ço pak në Paris? What? Oui, baguette? Baguette? Sa shpejt! Alesia ka 12 vite që është e martuar dhe 6 vite që është në një marrëdhënie paralele. Pra, ka njëkohësisht dhe të dashur, ta zbusimi që gjuhën, the. Me që është goca zbusimi që gjuhën. Pra, se t'ishte në i quni, kështë në derë, fundrin, qelpsin. Po, me që është goca zemra, ka... Po, pagi që unë këtë episod, tu reflektuan të goca, ose mos reflektoni kur shani qunat nga lezha nga tropoja. Përshëndetje, si e? Mos u bëhet turp shpretanimi, se folëm, nuk je ka që turp shpret ashtu. I do fol tash i ti, se si e ka që turp shpreti, së radial, ke 6 vite që del me dashnojnë. Edhe si përfundim, kur vjen në shtëpi, unë shoh që më kishte ardhur në telefon, në Messenger, më kishte ardhur një mesazh tek mesazhet e tjera. E futem, unë e shoh, nuk e njoh as fillim, zakonisht i fshi, nuk është se ja. Edhe pas e shkruajt bën ca pikpyetje kështu, si zakonisht akoma i ka ato pikpyetje. Gjëja që do isha asaruar më shumë, nëse do më kishin tratuar në këtë lloj mënyre, do ishte e para që është Messengeri, dhe e dyta është që i ka çu pikpyetje. Dhe zemra vetëm kurrë nga ky fakt, vetëm tratoni s'ka që bën Messenger, po hapni grup ku ti unë ndoni. Snapchat-mi! Telegram, çfarë? E ka namin që traton, bëj aty. Messenger, me ma fut mu me më tratu Messenger, pa mu thafshin këtë dy sy. Të tratu me një nga ata që bëjnë status të bëhët që i qoni. Po ta dini, nëse do donë, do të gjente, do të gjente. Po fix, më bëri shumë çudi. Flasim për dashnorin këtu, nëse do donte. Po, nëse do me të kape me të... Do e bënte, mashkulli vërtet do e bënte një gjithë të tillë. Ka gjetë në Sanxherin, zemra është dashurie e vërtetë, ka çu 4 pikpyetje, kuptosh, unë. Ishte pak i lëvizur, si ta them, nuk ta shpjegojmë më qartë. Por që nuk është se, edhe unë nuk është se jam xheloze që t'ja thosha ose kështu. Po qa xhelozje, literalisht ti po e trafton burrin tënd me këtë. Qa xhelozie pres për shpat të tjetrin, mbyll gojën vazhdo se kaq. Jam xheloze për dashnorin tim. Jam shumë xheloze për të, dhe është pak i lëvizur. Okej. Ka kap grut martume? Jo, qa tu është pak i lëvizur i qik. E dinte që ti ishe e martuar dhe më fëmijë, pra ti a the këtë gjën aty? Po patjetër unë Facebookun e kisha me foto familjare. Tu do ishte arsyeja ime tretë. Jo, s'u kishte arsye, ma këtu do jepja fund edhe kaq. Me familjen, Messenger për bilës. Me familjen, profile picture, unë qatu kisha burrin nga Lemane në të, si plasi i qati. Ai tu i komentu bukur familja. Do lidhemi bashkë, do tratash pak burrin me mu?
Ty thanë aty, kush është ai që ke profili? Nipi është ai? Djali House? babi. Nuk është futur kur në pjesën time familjare, kur. Asë profili Facebook-ut. Bravo i qoftë, ai është një burr tamam. Nuk është futur kur te pjesa familjare. Më ka shkatruar familje. Më shfut në martesë, e kupton ti po, s'është fut kur te pjesa familjare. Aty meshkujt e vërtet meshkuj që duam. Se ti the që ai është dhe më i vogël se ty. Po, është 4 vite më i vogël se mua. 4 vite. Por, po, mos më shani. Jo, është... Në fillim, Jo, është okej. Mos më shani që është 4 vite më i vogël se që tradhtova varja, më shani. Po për shkatërron faktin, Gjesi thot 4 vite, ha? Edhe bën shikimin e Gjesit që është shikimi më të gjykues në univers. Mos më shani të shkëta, jo thot Gjesi. Jo, është okej. përkundra, si nuk është se i pëlqen kjo pjesa e prishjes familje, sepse vjen nga një familje e divorcuar. Ma mos ma ha Pas barku. me standarde, pas i ndau i familjes, si përqen ta prish. Jo, zemra, disa shumë tip familjar për zotin. Nuk, me që vjen nga një familje e tillë, thot, për ne është fut një familje e kësaj. I ka nda burr gru, me kalava për bine. Talliqe që nuk më shkonin ndërmend. Isha në atë fazën, isha okay atëherë, nuk është se kish filluar ajo. Kam qenë okay atëherë, nuk është se kishte filluar ajo. Ajo qa? Ajo qa? Se do bëjmë pak kështu, PG-13, e lëvizshme. Qej flikus, mishte. Qifi lëku. Edhe për djalin, e kupton? Edhe pse i dashurim djalin tim e do pafund, nuk ka ditë mos më kërkoj foto, video, e kupton? Edhe kur ka pas ditëlindje ka blerë dhe dhurata, është shumë kështu. Madje ngjajnë edhe shumë. Vraftaj. Vraftaj zoti madh mu. Po më merrni. Ja, sinqerisht, domethënë çado që të bëj burri. Ka të drejtë të bëhet një përbindës pas kësaj. Nëse ai bëhet një armik për tërë popullin dhe për tërë botën, i jap shumë të drejtë se të më thotë. Të më thot gruaja që djali jo ngjan me dashnorin. Wow. Nëse unë do ta kisha njohur para se të lindsja djalin, do mendoja se djali ishte 100% i tij. Ose ti më mëson me fole para punës lindsja dhe pastaj bëj këto që po bën. Wow, të më thot nuk e di. Hyn pak te libri i gramatikës. Sado që të ruhesh, kupton, janë ca gjëra që nuk i mban dot. Sado që lidhje nuk mban dot? Ose sado që të ruhesh, për shembull, dy dashnor nuk i përballon dot, nuk i varet me oraret, alternimi, është koordinimi, është goxha. Sado që të mundohesh, martesën nuk e mban dot as zemra, është askush. Është shumë e vështirë, shumë e vështirë. Jeta martesore nuk e di, nuk e balancon dot. Do të kapësh dashnor patjetër. Domethënë kur vin që i ndajemi secilin në rrugë të vet, domethënë jam aq shumë e përgjumur që dua vetëm gjumë, nuk. Erdhi ora e gjumit mi gra. Do flejm pak gjumë. Alesias, ja thash Alesias, do na shkruajnë aq shumë goca që kam bërë. Jam dhe unë. Ua, mas historisë Alesa do plasin gjithë, jam dhe unë. Kur kam telefon. I sekond se kam një mesazh për çutë pa mënuar. Ha. Jam. Dhe? Unë. Okej. Jemi dy thuaj, jemi dy. E di se kam shënuar emrin në telefon? Jeni kurioze? Jemi shumë kurioze. Bravo, kreativiteti lart, zemra. Si, jo tani do bëm tani. Pieri 2. Battery low. Jo mi ishte kamarieri, ishte pizzeri. Unë tani do bëm pa manual dhe do gjykoj burrin. Sa i paaft mund t'jesh, që të tradhtoj gruaja 6 vite, ta ke çonu dhe emrin në telefon Jeta? Po, Robi, thoti që kush është kjo Jeta shpirt? Jeta, kushina ime, do t'ai. Wow. Që ka pak i smur, zemra, më falë për sinqeritetin, po kush e ka me vërtej smur. Po, unë e gjova këtë, pas e hyra të komentet. Do vendosim të komentin? Po, dhe vendosim person. Që nga i smur nga xhelozia burrit, thot Blerta, ti ka 6 vjeç që po ja për ditë, kjo thot i smur nga xhelozia. Jo, po ka shumë drejt. Ai sheka zemra idiot fare. Nëse, unë përqef faktin që gocat pamunalit e majnë pakten një qëndrim. O kanë për t'i urrut çuna deri në fund dhe kur e kanë të drejt, o hiç, kupton ti? Thoni njëra, ti thot je gabim.
Motër e dashur. Do bëj një super deklarat. Bashkëshorti yt e ka manifestuar tradhtin, domethënë. Po zemra bashkëshorti yt ka lindur për të tradhtuar. Shumë ke bër aura ti triste tradhtim. Që kur ka dal nga e nënës është ka thënë Zoti të do të tradhtojnë. Po zemra ka ai faj. Po ti çka ka ai faj? Se lindi. Normal. Tradhtu. Pra, erdha ti tregoja këtë pjesën e lumturisë, se ti ishte për të qarë, kaloja ande na Dalina. Qa Dalina zi bëj me qesh? Dis Dalinës? Dalina vetëm bën për qarë? Pamunual versus Dalina? Duhet të bëjmë një grevë që Dalina të na paguaj botoksin, se vallaj vetëm atë qeshrat jemi bërë këto rrudhat e mimit. Ne na ka paguajt. A duket botoksi? Dalina falenderit shumë. Sponsor Dalina Buzi, botoksi më i mirë në qytet. Dalina estetik. Mendoj që kur meshkujt tradhtojnë, okay. Mendoj kur meshkujt trajtojnë, fuz gjysmë dhe kishtë të gajë. Nuk kam që të them. Kash. Okej, mendojmë dhe nësi Gjejsi, nësi kishtë skena fundit e pa manualit. Shushu që skena fundit. Kolegë. Shushu që skena fundit. Pas ndarje duhe kja. Kemi u të fën tani që kishte të ftuar Albano Bogdan. Absolutisht. Nuk e di, të vazhdon akoma urrejtja për meshkuj që ta pasojnë dhe këtu? Po, do urrejt Alban, mashkulli do të urrejt aty se mashkulli edhe ti mund ditë se regjia është okej. Gjithë, okej, mirë. Gjetëm një ditë të javës dhe shkuam në Durrës. O shijak me hallet na vone. Kjo mirë. Okej, fix. E gjeta zemra dhe shkolla Mlaç. Se jam çu Tirane. Ti çunur gotë Tiranë, s'ka që njëra nga këto. Du mi kom kukso zemra gotë Tirane jam, rënjë toj. O misi. A bëri mirë Selin që u largua nga Miri dhe apo e përdor ajo gimbon? Dhe jo, nuk jemi në Venecia, por jemi në Durrës. Sot do bëjmë të gjitha pyetjet për Big Brotherin. Shkojmë! Ne jemi në Venecia. You would never. Amor, shqiptu. Ma të bësh. Amor, kejnat. Kur s'mendoj në i moment njerë që ishe Venecia, aty me gjithë respekt. Jo, para të pelgun Venecia, direkt të zemra. Zemra, ku ka ujë është Venecia. Qytet italian e jap me jetë. Fjallë e parë që të vjen në mendje kur thën fjalën Roger. një fjalë. Le, se s'është për YouTube. Jo, thuje. Se bëj me pip, thuje. Roger, të me gjithë respekt, mund tjetë shumë gjëra, bashkë nuk është. Vetëm ajo nuk është. Nuk është Denise nga ana tjetër. Denise e mund tjetë, mos të shimë në atë emision fare, komenton e gjithë shumë dobët, s'bën duham skandal. Qa ka bo Miri? Po ikri! I do fa të po ikmi goc! I do fa të po ikri! Po iko goc në lera! Iko kuj në ndej! Sot, në këtë episod të What of a Show, do të kemi të ftuar një prej aktorëve më të pëlqyer të humorit në Shqipëri, apo jo? Na ka ftu më të fëmi? E vërtet, po unë përveç humorit të ti kam pëlqyer shumë kaçurrelat e ti. Kam pas gjithmonë shumë. Kaçurrelat, a janë në dhomën e? Se unë shë vetëm atë vijen që është bërë se rrugë, po nuk e di. Mirë presim Albano Bogdan, Mirë se Mirë dita, kur e nxirni? Pa pik, më thënë, mirë se erdhe, vazhdoj Albano, mirë se erdhe. Ti, qa pa mirë. A mund marrëm shpet të shpet? A mund t'ikim shpet nga kjo intervjisa, s'merë me ju? I'm coming home. Welcome. Dhe ata të mirë pritën më së miri, besoj? Po. Super. Mirë, jam në intervjisa që po, më pritë. Po, thëtë, Kësani, për të një përgjit, super, pra, okej, super. Po ato se ndoj një moment që ke thënë diçka dhe ndoshta e ke menduar 2 herë që ose pse dhe thash, ose ta mendoja edhe një herë, ose ndoshta e bër pishman. Jo. Asnjë gjë. Jo, thot, je i sigurt? As kur the Alban Ramos është ai që Donaldi motrën Big Brother? As atë? Se më me? Shiko, në qoftë se lajthis në i ditë dhe dalë shaj njerëz, më thoni, njoftoni këta të familjes të më mbledhin, po... A ja ke numrin? Ja, pretendojmë se kam telefon për momentin, alo, hajde një mblida një këty se ka ik. Ka jetë që maj mund të shajt vene e punës ku ka qënë, të shajt media në Shqipëri, o vla bëllë pas të qerë, zro profesion. Unë kër jam aktor, edhe prap punoj aktor, e thot, po si më kjo aktrimi sejtën. Për sa kohë dalë edhe them gjëra, sidomos në kuadrë të komedisë. Po. Më në kuadrë të komedisë sa... Dhe nga gorthua... Ba, i ke... Big Brother është super humor dhe ma shumë e po nuk kishim ne gati në apet si Albano. Nëse unë shaj dikë nga motra, është gjithmonë në kuadrë të komedisë. Gëzova shumë
që pash në Instagram, kishte pas të jemën se murë më duket. U gëzova shumë që kishte marrë. U gëzova, u lumturova shumë që kishte pas në smurë për sotin. Kur e pash, masi e shava i herë e ke parasysh nga familja, thash pastaj u gëzova shumë kur e pash që në kishte smurë. Prandaj duhet strukturu fjalit qartë. Se ja i presim nëse çdo. Nuk ka qenë ai intencioni im. I bëj punch. Intencioni. Ska qenë ai attention spani. Ska faj, tullet me Kostiane, mos ngatroj çik fjalët anglisht intencioni. Kam bërë, nuk e kam bërë. Shiko. Përveç dhe incestit. E di. I kam bërë të gjitha tjera. I kam bërë gjitha tjera të përveç incestit dhe nuk di çfarë tjetër. Okej, të Okej, me kafshët e ke bërë? Okej, nekrofiljen e ke provu? Dhe s'kam pirë droga asnjëherë, besoj ose jo. Ja. Po do mundohemi ta besojmë. Okej. Patjetër. Okej, nëse thua ti e besoj. Kam bërë për vete vajzat me batutat e mia. Nuk e ke bërë. Kush si mund të bësh vajzat për vete me batutat? Duke i bërë për qeshur. Ne gocat vdesim na bën për qeshur të dashurit, partnerët ose meshkujt që... Po, zemra, misi vdes ta bën për qeshur partnerët që ka, të dashurit që ka, meshkujt që flirton ndërkohë. Më duket se misi ishte ajo historia e parë. Unë, Juli, Turi, Visiani, aktorët, kryesor, producent, jemi 100% angazhuar. Dhe vjen ky për shembull, që unë se di që bën aty. Pasa për tani në skenarin e kësaj. As Daniel nuk e di qa bën Kostiani këtu për skaqin. As Kostiani nuk e di qa bën Kostiani këtu për skaqin. Po kush je ti? Aty pastaj ti fillon. Si e ke debatin, e ke kështu me fjalë të rënda apo kalon ndonjëherë në dhunë fizike apo fare? Më fal, çfarë pyetje ishte kjo? Çfarë priste misit i thoshte ai që po, unë ushtroj dhunë fizike ndaj kolegëve i rraf gjithë, është e dënueshme, është me ligj, kupton ti? Ka marrë avokati tjetër, thotë, i rrefti? Do të ushton dhunë fizike? Ka dashaj çështje. Treshja e parë e ofruar për ty. Kostiana e Kenisa. Kam vëllu japin treshe falja se o të fëllina. Në këtë pik çdo gjë. Në këtë pik çdo gjë, zëra ime. Çdo gjë përveç showbizin. Ne lojën e bëm, po tani jemi kurioz të dim të vërtetën si është për jetën tënde personale. Keti dikët tani aktualisht apo jo? Je i lumtur? Jam. Je i dashuruar? Je i lumtur? Jam. Po, fiksa misi. Jam. Po, shumë mirë. Po, jemi lumtur, jemi martuar. Po, çfarë doni më tepër? Do kemi një dasëm nga ty, Albano? Do kesh ti një dasëm nga unë? Publiku! Po më pëlqej fakti që thotë do kemi një dasëm, sigur do na qerasësh thotë, Albano mi dasëm, ose më i më fal se ç'o plasja. Je gati? Ja. Do merresh në pyetje. Je gati? Ai ka lindur gati. Je gati me prapë. Je gati për treshen, Albano? Ta fem treshen tash. Sepse mendoj që nuk ka gjë më du ullet për një mashkull se se përfitoj nga një moment vulnerabël që mund të ketë një zonjë e martuar. Sot i madh, Prandaj, fiksa do e kam tipat. bërë. Unë lexoj literaturën feministe, Jane Austen, periodat që të ekzistojnë. O jo, jemi ato me jep mua dhimbje e tua dhe lutan femër. Ta zgjidhi dikush, ta zgjidhi. Ju lutem, lijani. Një moment vështirësie që po kalon në martesën e saj dhe të shfrytëzosh atë. Këta që bëjnë nuk janë meshku, janë më shumë. Janë Albano po këto. Këtu i bëri disë nuk e ta di që ishte më parë një historia pa manualit. Shumë faleminderit që ftesën ishte komplet kështu. Shumë faleminderit për ftesën, ishte komplet çfarë gjej fjalë të mirë për këtë tremër. Ishte komplet Treshe e mirë. Ishte diçka. Ishte një emision. Eksperiencë ndryshe, më pëlqen që eksperiencë ndryshe thot. Kaq ishte. Edhe kjo po. E mbledh, është neutrale, e mbledh. Nuk është as e mirë as e keq, është thjesht një eksperiencë ndryshe. Nëse dhe kjo që kaluam ne sot ishte një eksperiencë ndryshe dhe çfarë do jetë tjetër një eksperiencë ndryshe? Me që na jeni lutur shumë që të rikthejmë komentimin e Bigut, se episodi që ne inkorporuam Bigun ju pëlqeu shumë, edhe bëjmë më mirë se WTF-ja. Ne vendosëm ta sillnim prap. Me që erdikoj që Dalina të na liroj familjarët, po i komentojmë. Hajde po i komentojmë. Ne e mamin pak të babin nësë okej. Nisi me Mateo. Mateo. Shumë overrated. Po, shumë i vlerësuar. Për Nexhmien që nuk di anglisht. Okej, sepse teknikisht Mateo, me një vajzë që familja e vet nuk ishte dakord për këtë,
on National TV, i nxori të gjitha, tha unë atë prisa po shtëpisë, se të vetë gjëra që ai kam kërcënoj. Po unë dua shumë atë, dashuria ime është shumë e sinqertë për atë. Tha çdo gjë, domethënë përballë këtë shqiptarëve, 3 milion shqiptarë sa ndjekin Bigun, televizion kombëtar, tha aty që doja vetë bëri këtë, babi vetë bëri këtë, e ka bezdia mi për me familjen, e ka bezdi. Dhe hajt po dal, jam çon i mirë, jam çon i sjellshëm, çon flori. Dhe ka të njëjtin shikim që ka pasur te kepi tundimeve, kur gjetja të dilë, sa jepit që ka pasur. Greta, po nuk e futën çdo vit një italiane që je paksa atë dump budalla që domethënë vibe. O zemra, po se futën, po se bën atë klipin me momentet më fani. Ai çdo javë pastaj do nxjerr. Po. Momentet më fani ja bën benjadës, ja bën njëorë, ja fusin dhe Gretës tash e kupta. Gjithmonë nga ajo që ngatron fjalët nga italisht në shqip e i futet dhe muzikë e bukur. Nga një perfumim, kupta, e ka lënë atë të varoj. Tjetër? Miri. Keqi do thotë. Ishte për sa ka. Miri, në fakt i kishte lojën shumë të fortë me gruan jashtë. Martesë të konsoliduar, domethënë bërë një lojë shumë të fortë që ishte loja thjesht ulëm krevat me një gocë 23 vjeçare. Kupton dhe shpa lojtare më i fortë i Bigut. E shau dhe babi veta. Okej, unë Sun plastit shumë prapë se prapë doja ngasme këtë gocën se kështu e kam si natyrë. Se kjo është loja jonë në fund të ditës. Pastaj kur më thonin incest, kur më thon pedofil, çfarë do thoni? Zemra, jo, limiti im. Aty, I draw the line, aty është limiti im. Dhe. Jo mbëlsira për në fund Rogerti. Po ka pollit nga mëngjesi deri në darkë. Dhe dia që shqiptarët të duan në fillim, jo gabim si prej këtë familja e shenjtë, pastaj bravo Rogerti, a thot vërtet anë sy. Fiks ashtu është. I shah tjerë nga familja, i përmend çat ke, domethënë çdo gjë tram familjare. Ja, kaq duhet. Thjesht vjen djali i vogël bashkë me gruan, i përqafo. Sa i mirë. I ka shah gjithë nga rroft. Ta kuj djalin sa i mirë. Familja në fund triumfon. Bravo Rogerti, fitore. Jemi me ty. Po familje që shau ai nuk triumfuan. Kështu funksionon shqiptarët me sa duket e jol. Gjithsesi shqiptarët na ndjekin, shpesh na ndjekin ata që janë të huaj, dhe atëherë nga unë dhe nga ti, dhe pa Rafa fëmijë Juli, dhe pa na kërcënuar me jetë pas të episodin, Puci! Andale!